janë disa vetiqe për shtë i përngjasoj njënë atë tjetërës, mirë po nuk janë të njëta. Të kesh lakmi nuk është e metë dhe nuk është mëkat. Për shembull, nëse dikan e shef që ka një shëndet të mirë, ka pasuri, ka dije, ka të mirat që Zoti e ka begatu me ta, nëse ti lakmon që ta kesh të njëtën begati, mirë po, jo me sinim që ai ati ti lagot ajo begati, kjo lakmi është në regull. Domthon këtë lakmi e kërkon Zoti madje. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi thnatain. Nuk ka haset, nuk ka zili përveç në dy gjëra, Domthon në këto dy gjëra dhe në konceptin e këtyre dy gjërave lejohet zilia. Cila është ajo? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikujt i është dhënë dije, e shëndosh, dhe ai me dijen e tij vepron mirë dhe e kultivon jetën, dhe më thonë, për smari, dhe nëse ti e shef atë person, dhe lakmon që edhe ti ta kesh të njëtën dhunti dhe të njëtën begati, kjo nuk është e metë, mirë po me kusht që të mos synosh ajo e mirë ti largot ati personit. Dhe e dyta, për cilën na stimulon dhe na motivon feja jonë, thot nëse dikujt i është dhënë pasuri dhe e shef se atë me atë pasuri ai e shpenzon në vepra të mira, shpenzon në sadaka, shpenzon në gjëra që Zoti është i kënaqur dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe ti e shef dhe lakmon në veprimtarinë e tij dhe në pasurinë e tij, kjo nuk është emet. Kjo është lakmi pozitive që e kërkon Zoti. Mirë, po në momentin që ti ke zili që ajo e mirë ti largohet nga jeta e ti, atër kjo është një vepër dhe një mëkat shumë i madh, të cilën nuk e don Zoti, dhe është një prej mëkateve që Zoti jep një ndëshkim shumë të rëndë.